Në familje e jonë janë vrarë dy gjëgjëlar, Haki dhe Malik Huta. Të ngjarje më ka tregu baba im, Mehmeti, I cili thoshte se Adnat, a I ka qenë partizan, në qetën e pezës, në brigadën e tretë sulmuse, dhe Adnat kishin ardhë në Tiranë shumë për I tyre për t'u larë, për t'u ndruar, për si që bënin herë pas here. Duket kishin hërën në sy, kjo punë edhe, plus që në 16 janar ishte bërë një mbledhje e këtyre kryesorve të qeverisë në bashkëpunim me komandën gjermane dhe me shërbimin sekret të ushtrisë gjermane, ku ishin përpiluar njësër listash. Sa I përket dy gjëgjëlarve të mi, Hakiu dhe Malicit, ata dy muaj më përpara I kishin futur në birutës edhe I kishin torturuar. Dhe pastaj për munges faktesh I kishin lëshu. Ata ishin antartë një sitit gueril të postës, post telegrafës të asaj kohë. Dhe kishin rënë në sy, me sa duket, dërsa ishin edhe të evidentuar. Vrasja e tyre u bë pasi I morën nga shpia, jo vetëm ata, po edhe disa komshi rreth rrotull. Kanë qenë 7 vetë bashkë, që morën nga shpia të aty afër, dhe I kanë vrarë këto detashmentet e Gjafer Devës të lumi I lanës mu ku ka qenë dikur atë sheja. Aty në brekë të lumit I kanë vrarë dhe pastaj I kanë marë për t'i fshehur trupat e tyre, se nuk janë gjetur trupat e tyre. I kanë quar njëherë, si që më thoshtë të babaj, në një grob në Sauk, kur e kanë njoftuar, babane ka shkuar atje, ka gjetur gjaketën me një letër njoftim të njërit për I tyre, por nuk janë gjetë trupat, prap I kanë, me sa duket e kanë diktuar që e kanë marrë vesh, edhe I kanë qunë tjetër vend dhe nuk janë gjetur më. Ata nuk kanë varë. Dhe që nga Jakob deri më sot nuk kanë varë? Nuk kanë varë. Ata kanë në varrezat e dëshmorëve vend, varrosjen, po jo, nuk, brenda nuk janë eshtrat e tyre. Me qenë se detashmentet ishin kosovare dhe nuk e njihnin edhe qytetin dhe nuk njihnin njerëzit, që të shkonin në adresat e caktuara, kishin marrë Osman Kazazin. Ai ishte udhërrëfyesi I tyre që I çoi në shtëpia për të kapur se kush ishin këta antartë njësiteve guerile. Në moshën, ata kanë qenë njëri 19, njëri 17 vjeqë.